Plot 101 projekt ligje, zyra e kryeministrit bashkë me ministrit kanë për synim të miratojnë e të bëjnë ligje këtë vit në kuvend. Si pas programit legislativ që u miratua këtë javë, vetë ZKM-ja i ka të planifikuar 17 projekt ligje, pasuar nga Ministria e Infrastrukturës me 16, ajo e Financave 15, MPB-ja 14, MD-ja 13 dhe të tjerat nga 5, 3 e 2 projekt ligje. Bile MD-ja të parin e ka listuar kodin civil, që vazhdon me ngulm të kundrështohet nga disa deputet të pushtetit, por që dikaseri që udhëheq Elbulen Haxhiu ka vendosur të rikthej atë në këtë qershor. Por ky institucion nuk ka treguar nëse ka garanci që i njëjti mund të kaloj, së paku në vitin e fundit të mandatit. Në sy bie edhe një projekt ligji Ministrisë së Shëndetësisë, ai i sigurimeve shëndetësore, që bartet vit pas viti, teksa do të ndryshohet edhe ligji për personat e zhdukur dhe një sër të tjerash. Megjithatë, as pak optimist se krejt ky numër projekt ligjesh mund të arrijë të miratohet, shprehet Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Sipas tij, e rëndësishme është që të sillen në kuvend ligje kualitative, e jo veç numër i madh ligjesh që shumica të mos e kalojnë pastaj filtrin e gjykatës kushtetuese. Të duhet që të kishte prioriteteve të disa ligje që janë interes për qytetarin e Kosovës. Një ndërtu për shembull është kodi civil. Do të ishte humbje e madhe për Republikën e Kosovës nëse qatë kësaj legislature, qatë këti viti, nuk miratohet kjo ligj dhe njëti nuk e në fuqi. Ndërkaqar Bërthaqi nga Instituti Demokratik i Kosovës tregon arsyet pse projekt ligjet shpesh as së rrin të draftohen në afatet e caktuara. Vitit përfundimtar do të thotë edhe vitit zgjedhor ku shumica parlamentare shpesh edhe mund të letejme televiz, ne presim që këta numrat jenë edhe më të ollë se sot këti vit, se sot të vitit para prak. Në procesin e draftimit, ekzekutivin jetë me rrethona pak sa më komplekse të çështjes edhe shpesh vendos që ato ose t'i riformuloj ose në rrethonat e caktuara dhe të heqë dorë në tërsiprit. Në vitin 2023, qeveria ka arritur të përmbush vetëm 52% të planit të punës në kuvend, prej së cilës 28% është miratuar, ndërsa 48% e agendës në tërsi nuk ka arritur fare të dërgohet në kuvend.